Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që jeni në këtë video dhe sot do t'ju tregoj diçka shumë të thjeshtë, por që mund të zgjidhë shumë punë varet nga aspekti i asaj që jeni duke bërë. Shpeshherë mund të përballeni me problematika të cilat kërkojnë zgjidhje jo vetëm brenda faqes së Excelit në të cilën ju punoni. Për shembull, një problematik shumë e thjeshtë në pamje të parë, por që mund të zgjerohet në më shumë se sa kaq, është operacioni i mbledhjes. Nëse në qelizën e parë ju keni një numër 5, në qelizën e dytë ju keni një numër 2 dhe në qelizën e tretë së një juve kërkoni të bëni një operacion matematik të tipit shumë, normalisht do të bëni pikërisht shumën barazi kjo A1 plus B1 që do të na jepte në rastin konkret shumën përkatëse që është 7. Sigurisht që ky veprim matematik është tmerrësisht i thjeshtë, i bëshëm menjëherë në Excel, por ama mund të duhet që her pas here të tilla veprime të duhet t'i bësh automatikisht. Sigurisht që veprimet automatike kryen në një pjesë të Excelit e cila është zakonisht e fshehur, por që nuk përdoret masivisht në fushën e përditshme në të cilën ti punon. Dhe ajo ndodhet pikërisht në komandën view, është pikërisht në komanda macros dhe pikërisht ti hyn aty tek view macros dhe këtu mund të krijosh një makro që nuk është gjë tjetër veçse një procedurë që ti e krijon për të kryer operacione të ngjashme me ato që të kryen brenda Excelit. Përpara se ta kryej këtë makro, ta krijoj këtë makro, ne sot do të shohim pikërisht në këtë video si krijohet një procedurë e thjeshtë, nuk do të ndalemi në procedura të komplikuara, një procedurë që kryen një operacion, por që mund të thjeshtësoj punën. Në radhë parë, unë dua që të fshi rezultatin që sapo kisha gjetur. Pra kam vetëm dy të dhëna, kam qelizën A1 dhe qelizën B1 me adresat përkatëse dhe dua të nxjerr një rezultat në qelizën C1. Mos ma merrni kontekstin e këtij ushtrimi si kontekst unik vetëm për këtë qelizë. Kjo mund të shpërndahet në gjithë Excelin, sidomos kur keni shumë të dhëna me të cilat mund të operoni. Pra, fusha automatike e programimit, le të themi, vjen në ato raste në ndihmë në të cilat ti kërkon që të shkosh në atë pikë në të cilën të kryesh veprime me shumicë përpos në operacioneve të thjeshta matematike që bëhen brenda Excelit. Atëherë, për të kryer pikërisht këtë operacion matematik, unë do të shkoj te komanda macros, do të hap një makro të re, një procedurë të re, do t'i vendos një emër dhe supozoj se emri është pikërisht Shuma, do t'i jap create dhe do shikoni që sapo hapet një procedurë e cila ka një fillim dhe ka një mbarim dhe zakonisht kështu fillon dhe kështu mbaron një procedurë dhe brenda kësaj procedure sigurisht që ti mund të kryesh të gjitha operacionet që i kryeje brenda Excelit. Në rastin konkret, unë dua të mësojmë një nga gjërat më themelore që është në këto procedura, që është njoja me termin qeliz brenda Excelit. Termi qeliz brenda Excelit nuk është gjë tjetër veç se fjala cells, cells, që nuk është gjë tjetër veç se le të themi moduli që do shkoj pikërisht ose klasa në të cilën do të shkoj pikërisht ai element që ti do të kërkosh. Dhe në qoftë se unë dua të kryej një operacion, cells si le të themi procedurë ruajtur nga vet Visual Basic që është editori në të cilin neve po punojmë, sigurisht që ka dy element brenda saj. Elementi i parë është elementi raw index, pra në qoftë se ti hap klapën, ajo ta tregon dhe automatikisht çfarë duhet të futësh, pra cila është le të themi rreshti, dhe e dyta pas presjes është cila është shtylla. Dhe neve do të vendosim, meqense ishim në qelizat A1 edhe qelizën B1 dhe duam ta nxjerrim rezultatin në qelizën C1, me logjik, A-ja është kolona e parë, B-ja kolona e dytë, C-ja kolona e tretë, ndërsa rreshti mbetet gjithmonë i pari. Atëherë, meqense unë rezultatin e dua në kolonën e tretë, i bie të vendos row index, që është rreshti i parë, presje column index, dua treshin, mbyll klapën dhe kësaj do t'i them barazi. Tani do të shkruaj përsëri cells dhe do t'i jap elementin e parë të shumës që dua të kryej dhe në rastin konkret është 1. Pse? Sepse është rreshti i parë, shtylla e parë, plus cells dhe hap klapën përsëri është rreshti i parë, shtylla e dytë. Sigurisht që tashmë kam kryer një operacion matematik brenda procedurës time dhe nëse e minimizoj këtë, thjesht për të parë pak efektin që do të ketë, ky është një le të them programim i cili operacionin matematik që unë kreva pak më përpara
do ta kryej nëpërmjet programimit. Shikoni që nuk është as pak e vështirë të ndërtosh procedura të thjeshta brenda Excel. Sigurisht që me kalimin e kohës do mësojmë edhe procedura më të komplikuara, për momentin po mbetemi në operacionet e thjeshta matematike. Dhe këtu unë do të kryej pikërisht një operacion përfundimtar që është ajo që kryet, le të themi, bëhet run funksioni përkatëse apo procedura përkatëse. I jap run dhe do shikoni që ajo kërkon cilën element ose cilën makro doni që të bëni run dhe unë do i them makron Shuma dhe shikoni që rezultati tashmë del 7, por 7-a nuk del si rrjedhoje një operacioni matematik brenda Excelit, po si rrjedhoje procedurës që juve keni kryer. Ky është një shpjegim i thjeshtë për veprimin e operacioneve matematike logjike të thjeshta, jo në le të themi mjedisin e Excelit, por në atë mjedis editorial programues të Excelit. Faleminderit për çdo pyetje më shkruani, për çdo problem që mund të keni, tashmë është koha që në këtë faqe ju të mësoni vetë se si t'i zgjidhni gjërat. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen edhe t'ja kaloni mirë.